Një pikë karburanti u grabit gjatë natës në superstratën Lejsh-Lach. Në gjarja ndodhi pra kryqëzimit të shënkollit, ndërsa autorët ishin të pak të dy persona. Si pas të dhënave, ata janë afruar nga pjesa e pasme e biznesit deri pra vendit ku qëndron të punojnë si karburantit. Me shkop bejzboli dhe një send tjetër për të cilin kanë lëndë të nënkuptohet se ishte armë, por që dyshohet se ishte lodër, ata kanë kërcenuar punojnësin. Si pas burimeve, kanë arritur të marrin rreth 100.000 lekë dhe më pas janë larguar me shpejtësi nga zona, sërish më këmbë, po nga pjesa e pasme e karburantit. Pas janë njoftuar nga punojnësi, blut janë vënë ndjekjet autorve, por pa mundur ende të bjen në gjurëmët e tyre. Në cilësin e provës materiale është gjetur dhe sekwestruar shkopi i bejzbolit i përdorur nga autorët dhe janë sekwestruar pamjet e kamerave të siguris, por identifikimi duket i vështirë për shkak se grabitë ishin të maskuar dhe kanë fshehur fëtyrën për balë kamerave. Këto sile e kanë gritur dyshime se autorët mund të jenë të rinjë, që e njohin mirë zonën dhe mund të kenë studuar vendodhjene kamerave të karburantit për para se të vendosnin të grabisnin.